stacionit policor për hetime rajonale në Prishtinë i erdhi një i kërkuar. Leutrim Syla, djali i Shaban Syles, pjesëtarit ushtrisë lirimtare të Kosovës, u dërzua këtë mërkurë, pasi është i dyshuari kryesor për vrasjen e bashkëluftëtarit të këtij të fundit, Çamil Demirit. Por për vrasjen që ndodhi mbrëmjen e 22 gushtit në Nekosë Drenasit, ky u pendua. Kështu bëri me dije në një letër të shuar me dorë e që ja dërzoi klanit, e ku pohon se nuk ka dashur të jetë vrasës e as më pak i bashkëluftëtarit të babait të tij. E avokatja e tij, Adelina Hoxha, thot se veç tij janë dërzuar edhe dy të dyshuar të tjerë të rastit. Leutrimi përveç që ka kërku falje për rastin që ka ndodhur, ai nuk është në gjendje me tregu se si ka ardhur qaq deri te ajo, se është ende i shokuar me rastin që ka ndodhur. Kështu që tu e pa gjendjen e tij emocionale dhe shpirtërore, unë i kam rekomanduar që zyrtarisht ai më umbrojt në heshtje. Si pasaj, tashti ai do të jetë në paraburgim. Do të shkojnë në paraburgim, nesër ose mas nesër do të riparaqitet gjykatës. E nga policia në Prishtinë, zëdhënësja Flora Ahmeti ka bërë me dije se në ora 14 është dërzuar i dëshuari kryesor për vrasjen në Nekoc, derisa hetuesit policor në koordinim me prokurorin përkatëse janë duke ndërmarrë veprimet e nevojshme procedurale.